Zakonisht, thuhet se meshkujt janë drejtues më të mirë, por mbas këtij materiali ndoshta do të ndryshoni mendim. Një femër është paqë e suksesshme sa një mashkull në biznes apo në drejtimin e një institucioni. Si qëndron balanca mes punës, familjes dhe të qenit në formë për një grua në karrierë? Shohim tani materialin për dy zonja drejtuese që sfidojnë realitetin maskulist shqiptar. Gruaja me fshes më kurrent, gruaja që duhet vetëm gëtuaj, apo gruaja që duhet bindet dhe të rris fëmijët? Harrojeni. There ain't nothing I can do. Thoi një lëm të mirë modelit tradicional. Moda e gruas së përulur është një veshje e vjetër, e cila nuk bën për brezin e ri të femrave të suksesshme, plotësisht e prore të vetvetes, të gatshme të sfidojnë seksin e kundërt në pikat e tyre më të forta. Melinda Gates, Stella McCartney, Michelle Obama janë vetëm disa nga emrat sugjestionues, se si pa u ndjer, pushteti po kryen rotacion revolucionar duke kaluar dal nga dal në duart e femrave. You tell all the boys no. Makes you feel good. Yeah. Erinda Balanca është një avokate e njohur në Tiranë. Ajo nuk është një grua e zakonshme. Është një nga ato gra që din të bëjnë gjithçka. Është një motor i fuqisë femërore, e aftë të përballojë sfidat si nën dhe grua në karrierë. Ka kërkuar gjithmonë të jetë para. Kjo vetëm fal vullnetit të hekurt për të mësuar. Unë gjimnazin e kam mbaruar në gjimnazin Sami Frashëri dhe kemi qenë për fatin ti, mendoj, një klasë shumë kompetitive. Kemi qenë konkurues të jashtëzakonshëm, kemi qenë pak veta në klasë, 20 veta, dhe ndër këto 20, kemi qenë 10 veta me 10 absolute. Them që ndonjëherë nevoja e secilit prej nesh për t'u treguar se ishte më zoti më i miri apo domethënë më i aftë, na ka çuar përpara që të gjithëve për t'u treguar secili anën tonë më të mirë dhe edhe zotësinë tonë, fushat secilin fushën e vet. Dita e avokates është ajo e një makine të palodhur pune, ingranazhet e së cilës rreshtin së pushuari në orët e vona të mbrëmjes. Kjo, sepse ndryshe, nuk do të ishte Erinda. Unë e ndjej që do bësha juriste patjetër. Kam pasur gjithmonë të themi fatin e madh që mbi emri më shpjegoi më shumë i njohur në këtë fushë dhe gjyshi im ka qenë nga profesorët MNZ të Fakultetit Drejtësisë. Dhe për këtë arsye, unë e kisha atë modelin kryesor. Kam pasur gjithmonë prirje për të shkruar dhe kam shkruar gjithmonë. Një pjesë e madhe e njerëzve mendonin se do bësha gazetare. Ende sot e kësaj dite, njerëzit mendojnë dhe më thonë që ti duhet bësh shkrimtare, diçka duhet shkruar se e ke dellin, ke prejardhjen e tjerë e tjerë. Pasioni im për drejtësinë dhe për jurisprudencën ishte shumë i fortë se sa i për letërsinë, kështu që një njerëz i suksesshëm nuk mbin vetvetiu. Femrat dhe meshkujt kanë mënyra të ndryshme të përballimit të jetës. Në raport të punë, femrat përpiqen të bashkëpunojnë, të japin koeficiencë, ndërsa meshkujt të sfidojnë dhe të vendosin më shpejt. Kam dashur gjithmonë të dalë në sipërfaqe, të arrij diçka. Që vogël kam qenë në gjithë kurset e recitimit, të deklamimit, kam prezantuar që e vogël, që në kopësht. Kjo ka të reguar që unë kam dashur gjithmonë të bëj maksimumin atyre gjërave që unë mund të bëja. Çfarë pritej prej meje, unë kam bërë gjithmonë duke punuar shumë, kuptohet, dhe jo duke qenë e para se duhet jem domosdoshmërisht e para pa merit. Nuk është asnjëherë lehtë, edhe pse të forta në dukje, gjithmonë në këmbët e tyre ka një kështjell prej rëre. Një grua që synon të ngjisë shkallët e karrierës, mban gjithmonë me vete kujdesin në hedhjen e hapave. Unë nuk jam një grua pasur. Unë jam një femër e cila e krijoi ajtë ardhura sa për të pasur një jetesë, një mirëqenie konstante, një mirëqenie të mirë, e cila më lejon që unë të bëj ato, të themi, të plotësoj kënaqësitë kryesore që unë mendoj të jetës time. Nuk është paraja motiv shtys për jetën time. Një nga gjërat që unë nuk kam qef të bëj në jetë është rrezikoj. Jam një njerëz që për fatin tim të keq nuk është se sillem shumë mirë me paratë. Shpenzoj vetëm ato që kam, kuptohet. Nuk jam e smur për të shpenzuar ato që s'kam. Ajo e di më mirë se kushdo, se çdo të thotë të sfidosh. Në jetën e saj nuk është ankuar kurrë. Meshkujt i ka trajtuar gjithmonë si partner dhe jo si pengesë në rrugën e saj. Kam ndarë kurrë të njëjtin mendim
me një sër femrash në karrierë, të cilat gjatë gjithë ditës qajnë në thonjsa për të thënë që nuk na lejojnë asnjëherë meshkujt për të qarë, meshkujt janë të tillë, meshkujt janë të atill. As kërkull nuk është e lehtë. Pa diskutim, gjithkund është e vështirë. Por, rezultati që ti arrin është gjithmonë ajo që ti bën njerëzit të mendojnë për ty. Nëse do të kishte një arsye të fortë përse një ditë do të braktiste pasionin e saj për avokatin, padyshim, ky do të ishte djali. Ndihem deficitar në marrëdhënie me Ranin. Është realisht një shok. Do të thënë është personi i cili më fillon të më thotë fjalët më të bukura në botë, është personi që më vlerëson më tepër. Djali im urren telefonin tim, e konsideron si një nga gjërat që, do të thënë, i shkatron jetën. Pa i vënë stres, do ajo ta çuti thoja pse mos bësh dhe avokat. Ai ndeti kështu shtesë zakonisht shumë serioz. Është shumë stresante, ma thash punë me shumë stres, tha nuk e dua këtë lloj stresi në jetën time. Aty un kuptova që sa stres po fat keq kisha edhe të reguar në marrëdhëniet e mia në familje. Thonë që gratë në karrierë nuk janë të dhëna pas punëve të shtëpisë. Nuk është ky rasti e Rindës. Ajo është një kuzhiniere shumë e mirë. Unë gatuaj shumë, më pëlqen gjithmonë të bëj receta të reja, kam një bibliotekë shumë të pasur me libra kuzhine dhe jam kaq e fiksuar sa blej në internet vazhdimisht libra kuzhine. Jo vetëm një nënë e devotshme, por edhe një drejtuese po kaq e aftë. Duke punuar me Erindën, më është fiksuar diçka, pavarësisht disfatave, njeriu nuk do të dorëzohet kurrë. Karakteristika kryesore që unë vlerësoj tek ajo është fakti që ajo bën një ndarje shumë të saktë të sferës marrëdhënieve personale, pra të marrëdhënieve me njerëzit dhe sferës marrëdhënieve profesionale. Nuk ndodh që Erindën ta gjesh të pakuruar në veshje. Nëse do të kishte një pasion pa të cilin e ka të pamundur të rezistoj, është ai i të bërit shopping. Veshjet më pëlqejnë, që kam qenë e vogël edhe kam pasur gjithmonë ato qefrat për të veshur bukur. Në momentin që ti paraqitesh me një imazh të caktuar, të mos për avokatët, në çast klienti të blen, e di vetë të vëdë çmimin. E di se sa të kushton çdo gjë që ti ke veshur, e di se sa tregon një stil caktuar jete dhe tregon edhe një lloj pritshmërie. Gjithsesi do të pyes se si arrin një grua me një ritëm të tillë marramëndës të ruaj ekuilibra ditor. Reseta e saj e suksesit është ajo e të bëri të gjërave me seriozitet dhe për kushtim. Unë nuk kam aq shumë kohë për t'i kushtuar vetes sa do doja. Gjetja ime fundit është që unë tani më kam dalë që të kem një trajner personal i cili vjen në orën 7 pa një çarek të mëngjesit, dy herë në javë për të bërë ushtrime, për të kuptuar që çfarë sakrifice duhet, sepse për ndryshe agjenda është e pamenaxhueshme. E mira s'ka fund, njeriu gjithmonë mund të mendoj të ndërroj gjëra më të mëdhaja, ka sakrificat e veta, është profesion i lodhshëm, por në fund të ditës jam, bazë gjithë për viteve jam shumë e kënaqur për atë që kam bërë gjithmonë hapa të vogla, të sigurta në një drejtim të që për mua ka qenë të kem sukses në punën time. If I were a boy, even just for a day. Jeta e saj në vitet e fundit ka kaluar përmes trazimesh të forta shpirtërore. Lajmi shokues i humbjes në një çast fatkeq të dy njerëzve të dashur do të kishte për ulur cilën do zemër nëna apo bashkëshorteje, por jo atë. Mimoza Pashko, diti të ngrihet mbi dhimbjen. Zëvendës presidente e Universitetit të New Yorkut në Tiranë, një nga kampuset e State University of New York, Empire College, ajo është dëshmia më e fortë se si një grua në karrierë ringrihet të përballoj të papriturat e jetës. Forcën e gjeta brenda vetes, sepse duke pasur dy njerëz shumë aktiv dhe kam jetuar dhe vetë gjithmonë në këtë vrull të madh të jetës, unë them neve nuk kemi kaluar një jetë. Unë kam jetuar një jetë shumë të fortë, që nga fillimi dhe deri në fundin e jetës ti. Kështu që unë, duke jetuar një jetë të tillë, nuk mund të isha një grua e cila duhet ta lëshoja veten me humbjen e madhe që kisha. Ata do ishin shumë të lumtur të më shihnin mua në gjendjen që jam, sesa një grua e mirë dhe e lëshuar. Një nga njerëzit që kanë ndikuar më së shumti në formimin e saj në jetë është babai. Është ai i cili i ka mësuar të ketë respekt për vetveten dhe mbi të gjitha të jetë kërkuese. Babai im ishte ushtarak, nëna ime ishte mësuese.
Ajo bucia e ti ishte autoritet më i madh se sa autoriteti që vinte nëna. Edhe njoja që bëra me bashkëshortin tim, aty e kuptoj që duhet kem pasur kërkesa, sepse a ishte një njëri që unë deri atëre nuk isha takuar një njëri që të kishte lexuar aq shumë filozofi, histori, ekonomi, se sa kishte lexuar ai. Edhe pse pranon që ritmet e punës nuk janë më ato të dikurshmet, zonja Pashko vazhdon të ruaj ditën e punës së një njeriu energjik. Ajo është aktive në të gjitha detyret që i ngarkon përgjegjësia e të qenit numri 2 i një prej universiteteve private më të suksesshme në Shqipëri. Dita ime e punës fillon në mëngjes, marr mbesën time të vogël, zbresim të dyja bashkë, ajo hyn në furgonin e kopshit dhe unë vazhdoj. Detyra ime si zëvendës presidente është të merrem më shumë me anën me PR-in, me marketingun, por takimet e mia janë edhe me studentët, edhe me pedagogët dhe me të gjithë stafin administrativ. Ritmi i jetës time mund të them nga i vrull shumë i madh që ka pasur, mund të ketë rënë, unë e ndjej që ka rënë pak. Njeriu që kisha në krah ishte një ritëm shumë më të madh se sa njerëzit normal gjatë ditës së punës. Ajo e cilëson pozicionin në Universitetin e New Yorkut në Tiran, jo si një biznes, por si vazhdimësi të një rrugë të nisur më herët. E kam të vështirë të them që jam grua në biznes, sepse punoj prapë në zanatin që kam punuar vitet të tëra që kur kam mbaruar shkollën e lartë dhe deri në vitin 92. Krimi këti universiteti, që është universiteti i parë privat që u hapë në Shqipëri, u bë me një dëshirë shumë të madhe, si nga Gramozi, ashtu dhe nga partneri tjetër, ishte një dëshirë shumë e madhe që të bia të punoj aktu, duke patur parasysh që shkolla u formua, u themelua dhe deri më sot, është një nga universitetet më serioze dhe më cilësore që ka në vendin tonë. Karriera e saj nuk ka qenë shkëputur nga ajo e bashkëshortit, edhe pse jashtë politikës, ajo ka qenë dënuar të vuaj presionit e pushtetit, por kjo nuk e ka ndalur në rrugën e saj. Në një periudhë nga 92-shi deri në 98-ën, unë nuk kam punuar për disa arsye politike. Në vitin 98 kam filluar punë si nëndrejtoreshe Radio Tiranës. Në vitin 2000 u emërova si shefe e zyrës së projekteve. Në 2006-ën pastaj mbasi ndodhi aksidenti më njëherë, vendosa dhe erdha në shkollë. Në jetë është shquar gjithmonë për sensin e protagonizmit. Është kjo pjesë e karakterit që e ka mbajtur lartë në kërkesat për jetën. Them nga njerë mos jam më shumë se sa duhet. Me gjitha të jam edhe i dua shumë njerëzit që kam referotu. Të këpunojnësit e mi unë vlerësoj më shumë të jenë të devotshëm në punë, të sinqert. Është një person gojaj gjallë, merë gjërat me shumë pasion. Dhe nga ana tjetër është një person që gjithashtu është në gjendje të kërkoj, të gërmoj edhe të dëgjoj në fakt, ose të përpiqet që të mbari me gjithë vlerësimin e nevojshëm, mendimet e njerëzve të tjerë për ato gjëra që janë të rëndësishme. Një nga karakteristikat që bie në sy në takimin me zonjën Pashko është respekti që ka për veshjen. Dikur pëlqen të shëtiste gjatë në vitrinat e butikëve, ndërsa sot ka zgjedhur të psonisë në butikun e vajzës, një tjetër pjesëtar e familjes e dedikuar pas biznesit. Unë duhet vesh atë që më shkon për punën, për moshën, për sjelljen, për çdo gjë. Çdo burrë dhe grua, imazhi i parë dhe kontakti i parë është pamja e jashtme. Sot, zonja Pashko ka gjetur një motiv të ri për të jetuar. Ajo është Nicole, burimi nga ku merr energjitë, arsyeja më e fortë se pse vazhdon të jetë kaq vitale. Besa është një nga dashuritë më dhaja që kam sot. Më ka dhënë një kuptim shumë të madh në jetën time. Ambicioze, elegante, të spikatura. Këto janë gratë që kanë zgjedhur të kenë një rol të ndryshëm në jetë, emancipues dhe social njëkohësisht. Tani, topi është në portën e meshkujve. Ajo që dikur cilësoi si seksi i dobët, tashmë është një pushtet që është mirë të mos nënversohet. Jo thjesht pasarel, por edhe zgjuarësi.